Blokohet furgoni me 9 kinez, po futeshi në Shqipëri. Pas 3 orëve kontrol, merret vendimi për turistët në pikën kufitare, çfarë konstatoi mjeku. Efektivët e policisë në pikën e kalimit kufitar të Hanitotit në Shkodër, që lidh Shqipërinë me Malin e Zi, fillimisht kanë bllokuar një furgon me 9 pasagerë të ardhur nga Kina, të cilët kishin për qëllim të vizitonin Shkodrën. Frika e koronavirusit që tashmë ka prekur edhe disa vende europiane, ka bërë që policia doganore të njoftojë grupin e mjekëve të Kelmendit, të cilët kanë mbërritur më një herë aty. Pas kontrolleve të imtësishme për disa orë, turistët kinezë janë lënë që të kalojnë pasi asnjëri nuk kishte shenja të koronavirusit. Njëri prej turistëve tregon se janë kontrolluar për disa orë, ndërsa është optimist duke thënë se do të gjendet një mënyrë që Kina ta vrasë koronavirusin. Kemi disa orë këtu, kemi ardhur nga Kina dhe është hera jone parë që vim në Shqipëri dhe po shkojmë të eksplorojmë Shqipërinë. Kam shëtitur 9 shtete në botë deri më tani. Kam ardhur këtu me familjen time dhe shoqërinë time nga Kina. Çdo gjë do të bëhet më mirë nesër dhe çdo gjë do të kaloj dhe ne do të gjejmë një mënyrë që ta vrasim virusin. Mjeku Ardian Kolliçi, i cili mbulon e Kelmendit, që përfshin dhe pikën kufitare të Hanitotit, pas kontrolleve të turistëve kinez, u shpreh se ata nuk kishin asnjë shenjë dhe është dhënë konfirmimi për të kaluar pikën kufitare të Hanitotit për të ardhur drejt Shkodrës. Pas kontrolleve, turistët kinez morën pasaportat dhe vijuan rrugëtimin e tyre drejt qytetit të Shkodrës për t'u kthyer pas disa orësh sërish në Malin e Zi. Në pikat kufitare të Hanitotit, Muriqanit dhe Bashkimi në Gërxhar të Vermoshit janë marrë masat për turistët kinez apo dhe shtetas të tjerë të huaj që mund të shfaqin shenja dyshuese të koronavirusit.